Policia e shtetit në vetëm 2 ditë ka pezulluar 30 leje drejtimi për shoferët, si dhe ka vendosur 252 gjoba, prej cilëve 141 janë konstatuar me shkelje 2 fisht apo 3 fisht. Policia gjoba dhe heqin e patentave për shoferët i ka bërë nga monitorimi i qarkullimit rrugor me makinën inteligjente dhe me radar për të parandaluar aksidentet rrugore. Monitorimi ka vijuar prej 2 ditësh në rrugën e Arbrit. Policia e shtetit bën ditur se njësia operacionale e drejtorisë së policisë rrugore nëpërmjet makinës inteligjente dhe radarëve ka vijuar monitorimin e rrugës së Arbrit me makinën inteligjente dhe me radarin patrol. Si rezultati i monitorimit gjatë 2 ditëve të fundit, në rrugën e Arbrit janë konstatuar 11 drejtues automjetesh që qarkullonin me shpejtësi mbi 70 km/h, ku shpejtësia lejuar është 40 km/h, pasi rruga është akoma në ndërtim. Këtyre drejtuesve u është pezulluar leja drejtimit nga 1 deri në 3 muaj, si dhe janë dëshkuar dhe me masë administrative nga 7000 deri në 15000 lekë të reja secili. Po gjatë monitorimit në rrugën e Arbrit, nga makina inteligjente dhe radari patrol janë konstatuar në shkelje për shpejtësi rrip sigurimi e përdorim celulari, por edhe për parakalimit të gabuara që janë rrezik për përfshirje në gjarje rrugore. 74 drejtues mjetesh, të cilët janë dëshkuar me masa të ndryshme administrative sipas shkeljeve përkatëse. Monitorimi ka vijuar edhe në rrugët interurbane që lidhen me Tiranën, ku si rezultati i monitorimit nga radari patrol dhe makina inteligjente janë evidentuar dhe ndëshkuar me pezullimin e lejes së drejtimit 19 drejtues mjetesh, të cilët janë dëshkuar dhe me masa administrative. Gjithashtu janë dëshkuar me masa administrative 178 drejtues mjetesh për shpejtësi mbi normat e lejuara, por pas sanksionin plotësues të pezullimit lejes së drejtimit. Nga këta, 76 janë konstatuar në shkelje të dy fisht, konkretisht për shpejtësi dhe përdorim celulari, 31 për shpejtësi dhe mos vendosje të rripit sigurimit dhe 34 në shkelje të tre fisht, mos vendosje të rripit sigurimit, shpejtësi dhe përdorim celulari gjatë drejtimit të automjetit. Nisur nga shkeljet e shumta të konstatuara në rrugën e Arbrit, megjithëse fluksi i automjeteve është normal, po ashtu edhe në rrugët interurbane, njësia operacionale e drejtorisë së policisë rrugore në bashkëpunim me Komisariatin Rajonal të Policisë Rrugore do të vijojnë monitorimin intensiv të këtyre akseve rrugore me qëllim parandalimin e aksidenteve.